80-jetori ditës së rinisë për djalin e vogël të Azem Ajdarit, i cili mban emrin e tatit, është një datë krenarie. 23-vjeçari në krah të shtatorës së babait të tij, në një intervistë për radio televizionin Ora, tregon se si është njohur me historinë e heroit të demokracisë në luftën për të rrëzuar komunizmin dhe për të sjellë demokracinë duke themeluar Partinë Demokratike. Është një emocion shumë i madh për mua, veçanërisht për aspektin babait. Më e bukur është njohësh babain nëpërmjet historive të njerëzve më shumë se në çdo mënyrë faktikisht. Azemi është i vendosur të ndjek hapat e babait të tij, të jetë aktiv në jetën politike. Shikoj si një mision në jetë, jo vetëm për të bërë kënaqur babain tim, por për diçka më madhore, siç është për t'i dhënë njerëzve më të mirën për ta. Pas 31 vitesh, Azemi mendon se Shqipëria ka nevojë për të përmirësuar, pasi ende nuk është vendi që babai i tij dëshironte të bëjë. Fatkeqësi Shqipëria sot për momentin është një gjendje jo shumë mirë, prandaj ka ardhur kjo pikë që këta njerëz janë mbledhur përsëri për të arritur më të mirën e mundshme të këtij vendi. Politika ka qenë mjaft të pranishme në jetën e familjes Ajdari, ku vajza e heroit të demokracisë Rudina Ajdari u zot deputete e Partisë Demokratike, por pas vendimit për të mos ndjekur mandatin e saj në 2019, ftohu marrëdhënien me kryetarin Lulzim Bashën.